Ajo më ka shty edhe kur nuk ka ndodhë një nonë që më ka kërku në ditë dhe që si kom shku, kur. Gjithmonë kam qenë prakë. Po ma mi se nona e me patë linë një djallë dhe unë e kam kajt me orë dritare, e humbi gjakin, e humbi djenja, ne kam di që nona nuk është e gjallë. Cegët unë e gove pak edhe punën tone që në posë shumë stresuese si mami, po qatë ka shtypti me marrë atë vendim edhe mu bo mami? Po mami se nona e me patë linë një djallë dhe e humbi gjakin, e humbi djenja, ne kam di që nona nuk është e gjallë. Edhe kam përjetu shumë rëndë. Edhe në mjek me vonese, morën e qumë në Prishtinë. Unë e kam kajt me orë dritare. Gjithë më rena e skena parasive, kur së më hekën. Edhe ajo më ka shty, jam konë shumë e vogël, 5 vjetë nështë ta për 6 si kum pas plota, se në shkollë nuk jam konë. Edhe i kam premtu vetë që do të shkoj në shkollë edhe kam e marë profesionin, kam u bo mami, kam i ndimu gjitha nanave, se unë ku me ndu 2 javë, nanën se kum pas spital. Ja ka qenë shumë keqë. E ku me ndu që nanën nuk e shumë. Nana u thuj me 2 javë e kum pa dhe me thonë. Ajo më ka shty edhe kur nuk ka ndodhë një nanë që më ka kërku në dinë, dhe që si kum shku, kur. Gjithmonë kam qenë prakë. Ajo ka qenë. Qyshe u kana jenë dini u të parë që e keni muni nanë edhe ka marrë bebën do? Une në shkollë të mesme, jem ka në vitë 2 mjekësi, kam mush, po mendoj shkojsha çdo 2 net, 3 net, këtë stari edhe bëjsha, ndimojsha, asistojsha me mamijet aty u mësova, ma 6 mujve e linda, dhe me thonë lindjen e parë, edhe ajo ishte lindje e parë. Edhe aty kom vazhdu e falenderit i mamijave shumë, kanë ndimu shumë, kanë mësu shumë. Unë e kur kom dalën, dhe me thonë vitë 4, jem konë, dhe me thonë 100% e pa ta përvecu profesionin, se i lindësha 2 gra, 3 gra, që ashtu. Edhe kur kom shku në punë, ditën e parë më kanë lanë me linë një gru, edhe qatë ditë e kom linë. Kur vetë dhe ato, të shkun mi kry pacientet, kur erdhe ne kum kry, qa ke bo kry. Edhe qashtu ka fillu puna jeme dhe kur pa ndalë, nat e dit ka punu, pa kur farë pritese. Për mua nata ka qenë di. A e kim do shta këtë një histori ku ka ndonë do i lindje në një vend pa zakant edhe që te... Po ka ndodhë, shumë raste ka ndodhën, po e fundit ka qenë në qajo herë që duhet qumë spital. Ka qenë lindje parë, ishte 16 vjeqare. A ka qenë shumë në rrugë, në leste, dinë, po e linda pa problem. Nuk ndodhi kur faj problemi, i linda edhe spitalit shumë, se ishmë afër spitalit, e pëdollën ata ketë se mjeku i kështë pas ka imru që po vjenë ka linë një ras në sanitet, me thonë ndimë të shpejt. Dollën ati, dhe shpohune, ku beba dhe shqe, dhe shkejt e kryme, e pranunë dhe ashtu kry. Në beba pas ka linë dhe rrugës të spitalit? Po në rrugë kalë, po, une po të thëmë, ku do që ka kërku ndinë, ku do që ka qenë, që te kam linë. Në rrugë ka linda jo. Edhe emnin ja kum lonë diamanta, se qatë natë merë djali për Zvicrës, edhe ajo ke qikë, edhe ja lashe e diamanta. Edhe i pëlqena në zvetë shumë, me gjithse ishmi na me një rrugë qashtu të fështirë, po kemi kalu me dhejqe shumë. Do të thotë e ke pas ke punësi dhe një lanë emnat, nëse të kanë ljutë? Unë javë kam lanë emnat, shemëll për 3 ditë, se beba kur linë, donë me pas emnin e vetë, se nuk i dijet jetës Zoti kujna caja ka shkru, e beba e lyp emnin e vetë. Unë e gjdo bebës ja kom lanë emnin, edhe i kom fotografu bebet, kam shumë foto me bebe kur i kanë pru për vakcinë, BCG-mi o dhonë, unë e fotot veç ja kom dërzu. Edhe kanë qenë shumë të lumë të nëse kam dash profesionin.
tu e la bebën, për shembull ka lind, tu i fol, tu e la, tu i fole, tu e veshe, tu i fotografue. Do me thonë, kam qenë, as unë vetën nuk muj me përshkru, as me fjallë, as me shkrim, sa kam dasht profesionin, edhe e du. A ke pas në një rast me thonë kështu që ka dështu një lindje? Jo, kur keq, kur. Falë Zotit, Zotit ka qenë, Zotin ka rujtë se ka mujtë me ndodhen, aty është zdijet, kur lindja që shfillon, që shmbaron, po e kum njohë profesionin, e kum dasht, po Zotin e kum pas. Besimin në Zot që ta kesh, Zotin në mashë. Unë, kur kam qenë ma e vogël, unë e kum dasht me krye dhe fakultetin, se pa ta regjistru. E me magistru, do me thonë, jashtë Londër, ata e kam pas. Ato ja pa ta thonë vetit, po erdha në Preshevë, mbet, ajo mbet një ëndër e parealizume. Po, kam punu e punën e ginekologët e kum punu, jo që kum dasht, po dasht, ashtu ka qenë, situata ka qenë e tillë. Ku ta kisha pas ginekologën, më ta marrë përgjegjësinë me një ndihmes, një tjetër, po kjo vetëm është diçka shumë. Çato, nuk di çka tam tjetër. Është një ëndër e parealizuar.